Queen YouTuber, Queen Gamer, Amir Sarat, The Game Cost TV, Unio Meci, Jom Shtu, në Agonia The Forest, Mop jem, i preferumi në Battlefield, ne, më falë një qësë këm postu, dy dit video, jom konë në zonë, tash do mundona ma shumë e bo video, jom dalë me shotgun, dhe tash do mundu sa ma shumë me bo kill sa interesante, diçka që na pëlqen, diçka mo ma qove jarani në ajrë që s'po djenë bare myte e po mbu shumë pak energji qëtu energji ma shumë se n'kjek bëjnë e kanë marë. Cëjn jon të e marë. Cëjn jon të e marë. Po shkojmë që tu të cëj. La vida cëj. Sper shokur ka një që tu. Po jim që tu në këtë rëngë. Livizje nuk ka pjarëmishve kër ka hesh. Po une jom ledin. Që do të thotë muj me ongër plum. Edhe me dek. Po na nuk do të rëzon. Po shkojmë të aja. E ko marrë edhe sakicën e ko me veti. Ta dini. Asysh s'po vjen dikush që ta shkëtona. Për bakësus atim. Bëjnë jën të e marrë, po shkën të aja. Futja bombe që aty. Je djegim edhe qëta. Po më shefem dika. Këtona se mundën më konë snajperistat. Ka dojë, 28 e kena energjin, duhet mu më shërë. Mu rujtë. Se vesh një plume dhe hecen. Hello. Pse erë dhe këtona, mor burë. Qa do me thonë fati. Po vjen njeri aty ku i ka të shkru me dek. Mos pesho edhe të dajikon. Ah, ka peti bre. O, deshta me shpërthy me qëta bre. Po se kapi. Po shkojmë të poshte të aja. Uuu, të zemrën! Edhe ty të zemrën! O, treni! O, ikë se treni! Ikë se treni! Që të mërë masken? Ko? Trenushka keqa ty. Ketuna, qa. Pështum. Që edhe njohën që ty. Sakic ta marrë shpirtin. Ik tash, ik mërë se treri. Ik mërë koli. A, bebi ku ka hi. Ku sa njeri. A ka livri treni pishtujt, ja. Ate kështu i livili. Ate këtu i livili. O, shkoj dikush. Shtrena këtu i shalo nuk mëshe. Po zhjue mua ma ne. Që që tu jëm shtrena. A, mbyti treni bre. We have taken objective butter. Su duft mi gjujt flok. Badjava e arzita. Qa mi bo? Po shkojmë mrethë atje të treni se s'mundën kur gjo me bo. Kush ka gjunë? Mos gjuj, mos e gjuj jaranin tem, ej. Nuk ka mirë me gjuj jaranin e vetë. Nuk ka mirë. Po shkojmë të oja, se të oja ka shumë paten aty që e gjujta. Anti-tank që i vrova. Bëjo këtu ojo me njerë ofër. Që do tëtë na. Nëse nëzojmë dikon qëtu për zgushti e qojmë. E nëse nëzojmë për shambo si qëta qëtu pak ma lërgë. Munde me hungër. Po.
se kuštra, se kuštra zot nija. A fort kom qef mi qu me qëre treni ko ka ty i shala, mundet me mpovala. Që edhe një aty. Kape! Qa ty është aj? Ade, që është që? Se po api? Zdje e kanë hek! Që që? 30 ja heka bre. We have taken objective apples. Duhet me ik pi qëtuj që treni ko ka këtona, ta shëta mundën edhe këtona me orë. Taken objective butter. Qa me në një mi prit na qëtu. We have taken objective dust. Qëra një ku o lërgë atje e. Që që. Ka shkoj mërë qaj? Lost objective Charlie. Çka kum bo këtu? Djali, djali. Më shef në shtu. Jemi këka. Që nga veç erdhëm të bëhi. Karo mjegull s'po shijet sen. E dhe dikush të t'ja fus pak. Tu tash edhe me m'kalu. Dikush ofër të deshta me thunë. Ka jo njerëzit la. T'knat shuti, ha, besëmni. Qo keqë se t'bun respawn me njerë e këtu. Qëra oja ku ka full e. Mere ti. Mere edhe ti. Oh, atë edhe një. Qa ashtu, i murem do. Ullim qëtu që. Qërë, qërë? Pisi ku të koka konë. Këto e ngulla! Këmë vrojti pim jeglës. Qarë sendi. Këto jenë atasht të shku. Këto në të oja, po shkojmë. Mi t'ju shku rrëtë brasë, po veç na i murem. Krejt. Bazat jenë atë fitu bëndshëm. Kanë që ka me lypë këta këtu. Nuk. Atë ja fusë qështu që. Qështu që. Qështu që. Nështu që. 2. 3. 3. Ej. 4. Mbaro ej. Ah, këm vrojti. Aj, ta, deshta me ta ngull, bre! We have lost objective dark. Wow. We have taken objective Charlie. E, kini po edhe vetë se binë shumë jena të fitu. I kena shmuntu. Qo i kena? Ka shë bashdu me këqyrë, so? A mu dok njeri qëtu, a jo? A, ty be që kjo mjegla kur osë sënë si më ka shë besëmni. A, dhe mujtë me marë edhe do. A, dhe që shtu që. A, dhe ma, që vi a luzi këpë gjahtë një pata. E, dhe. Po, shkojmë të beta që të sejnë aty. E, fitum. Po, mërmendje se ju ka pëlqy që kjo video. Mosërën me bo share, normal like, comment edhe bashkë jë mullë mirë që të që jëmë pështet, po më konvenën me lujë që shtu edhe shqiemi të nashme. Youtubera,
Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na po sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqyer kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.